Trileqja, amelsinat që në ndërën në çdo rast. E thjesht në përgatitje, e plot me shije. E me mielin Diamond, del si sfungjer. Sot po ja vlam mënyrën teme që nuk dështon asnjëherë. Fillojmë përgatitjen, fillimisht i ndajmë të bardhat e vezëve nga e kuqja. Të bardhat fillojmë i përzim me mikser duke shtuar sheqerin pak nga pak derisa të përfitojë një shkum të qëndrueshme. Masanej të kuqeve të vezëve, jo hellim gjysmën e metën sheqerit, i përzim me mikser derisa masa dyfishohet. I hellim tek e bardha pak nga pak duke i përzim me kujdes nga poshtë lart që mos na vi volumi. Marrim mielin triplo premium nga Diamond, e hellim pak nga pak tek vezë duke e situr. E përzim me kujdes nga poshtë lart që mos na vi volumi. Prumin e përgatitën e hellim në tepsi me letër furre. E fusim u pjek në furrë para ngrohur në 180 gradë derisa të jetë gati. Në tepsi shtojmë panen, masi pandismaja ftoft për 10 minuta, e venosim sipër. Sa po tapi mirë, shtojmë sipër qumshtin lopse të kondensum që i kena përzi bashkë. Sa po tapi mirë, shtojmë karamelin. E hapi mirë krejt sipërfaqen disa orë në frigorifer dhe gati ta shijojmë. Faleminderit.